si shqiptar që më djeg edhe më dhëm vjerëza më një shumë se kam kaluar 10 vjet jetës time në Kosovë dhe e dua të dhëm, mund t'jo them kujdes se jeni duke sharruar degën ku jeni ullu. Shiko, ne gjithë e dim se si funksionojnë punët në Balkan, e dim fare mirë si funksionojnë punët në Kosovë. Të pretendosh që ky ishte një vendim aksidental ose që nuk ka të bëjë me qeverinë, nuk është reale. Nuk ekziston si mundësi. Nuk ekziston edhe debati nëse vendimi është i drejt apo jo. Është çështja e kohës për cilin jemi duke folur. A është kjo koha e dur? Dinari është përdorur sa vjet deri tani? Atje. Gjithkohon është përdorur dinari në veri. Do më thënë, në momentin që ti ke obligimet e tjera të cilat i ke marrë për sipër, dhe duhet të implementosh, ti merresh me dinarin në veri, si që morë me targat, si që morë me elementet tjera të cilat në fund të fundit, thjesht po sabotojnë atë që duhet normalizimin e marrëdhënieve në veri, normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë e kështu me radhë. Dhe kjo është shumë shqetësuese, se nuk është çështja a është vendimi i drejt apo jo. Vendimi nuk diskutohet që është i drejt, por është çështja e kohës. Dhe çështja që këto vendime duhet të merren në koordinim me aleatët, dhe jo kokë më vete, sepse kjo është kthyer në traditë tashmë dhe aleatët po lihen jashtë. Nuk është e mundur që të vazhdojë kjo qasje, ndërkohë që aleatët janë thelbësor për të qëndrueshëm për normalitetin dhe zhvillimin dhe trajektorën euroatlantike të Kosovës. Prandaj them që këtu ka problem. Shtuni, edhe një pyetje kam. Në këto momente pra në Tiranë është një konferencë e sekretarit Blinken me kryeministin Rama. Çfarë ndodh nëse mesazhet janë kritike për Kosovën, nëse do të ketë mesazhe nga sekretari Blinken, sepse gjithë këtë tjerët pra janë nën sekretarit Blinken, edhe O'Brien, edhe ambasadori, paçka se përqojnë mesazhin amerikan. Mirë po, çfarë mesazhi është nëse flet sekretari Blinken për Kosovën? Unë mendoj që mesazhi është në unison i të gjithëve, sepse të gjithë punojnë për Departamentin e Shtetit dhe nuk janë vendime personale të një zëdhënësi apo të një përfaqësuesi apo të një ambasadori. Kjo është qasje e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kështu që nëse artikulon apo jo drejt për drejt në televizion apo jo zoti Blinken, nuk ndryshon asgjë. Mesazhi është i qartë. Vini gishtin kokës, ndroni trajektoren, ktheni rrugën për të punuar për një të ardhme të mirë për popullin, në mënyrë që të ecet drejt Bashkimit Evropian, të ecet drejt NATO-s, pra drejt asaj që është e pashmangshme dhe duhet t'jetë e pashmangshme për Kosovën. Aleanca e NATO-s, Bashkimi Evropian, janë të padebatueshme. Nuk duhet që të vihet në dyshim aleanca, apo të vihet në rrezik aleanca me Shtetet e Bashkuara. Kaq. Dhe, zoti Shtuni, fare shkurt, cila duhet t'jetë sjellja e qeverisë të Kosovës në këtë rast? A duhet të ndrojë, si duhet të ndrojë kursi pra? Realisht mund t'ju them, jo me modasti falso, nuk mendoj që jam personi më i zgjuar që t'i jap këshilla zotit Kurti. Nëse ai do të dëgjojë, ai mund të dëgjojë ato që jam thënë mjaft qartë nga aleati kryesor vital që janë Shtetet e Bashkuara. Unë thjesht mund të përsëris të njëjtat gjëra dhe si shqiptar që më djeg edhe më dhëm vjerëza më një shumë se kam kaluar 10 vjet jetës time në Kosovë dhe e dua të vëm. Mund t'ju them, kujdes se jeni duke sharruar degën ku jeni ulur. Nuk keni asgjë të mirë nëse vazhdoni në këtë drejtim, prandaj duhet kthjellim, se kjo është një ëndër e keqe, unë nuk e di pse Kosova është futur në një situatë kaq të nder, nga e cila nuk po arrim dot të kthjellohet. Dhe prandaj them që kam humbur edhe shpresën tani në këtë pikë, që sepse jemi duke përsëritur të njëjtat gjëra u bën vite, dhe prandaj po them që ndoshta është koha që populli të reagoj, duke ja hequr besimin një projekti politik i cili po e dëmton Kosova, dhe po e dëmton të ardhmen e Kosovës, realisht po e dëmton. Kështu që unë këto kisha për të thënë.